Cindy besoj se ke parë La Casa de Papel. Naturisht. Po versionin që do shojmë tani, as Netflixi nuk e ka parë. A një version shqiptar me siguri. La Casa de Koplik. La Casa de Papel de Koplik. Po hajdutet, si kanë emrat, si të seriali Netflixit, Tokyo, Berlin, Helsinki. La Casa de Koplik në fakt i kanë kaldrum, stërbeq, mushqer. Qëfar janë këto? Janë fshatrat për rreth, sidomos këj mushqer, njëherë është, oh, më ke shqer, që më ke berë. Në shumë të prizonjës. Flor, grabiti ka kudo dhe në LA, so, qëfar ka veçantë kja? Sepse është aktivizuar koka turku. Dhe më dhanë ka turk në loj. Jo. Ke përësysh Turkey? Turkey? Për vitin. Mas fal ma se e kuptova. Do flasë se kam dhe të gjërë të tjerë për të thënë. Sepse e kanë reguluar punën atët bandës. Edhe në burg është futur një i pafajshëm. Por nga ana tjetër, policia dhe gjykata po e luajnë gjithë kohës si pa aftin dhe të pa diturin. E ndjekim qikë. Kokoshka më? Pa. Oke. Këto pamje, të ngjashme e filmat aksion të Hollywoodit, janë marrë nga kamerat e sigurisë të një banke në Koplik, tre grabitës të maskuar, në fillim neutralizojnë rojen e sigurisë dhe me pas hyjnë në bank duke përvetësuar të gjitha paratë e Arkës. E gjitha kjo, në mesditën 9 maj 2022, kur ora shënonte 14:06 minuta. Fiksojeni mirë datën dhe orën, sepse janë tepër të rëndësishme për vijimin e kësaj historie. Autorët e grabiqës arritën të merren 10.000 euro, 1.000 dolar dhe rreth 4 milion lekë të vjetra. Ato përdorën dy automatik Kalashnikov dhe një mjet Golf 3 pa targa, të cilin e dogjën pak minuta pas sulmit ndaj bankës. Pa mbushur ende një muaj nga ngjarja, mandë një operacioni të kuduar syri Sheganit, policia shtetit arriti të zbardhë ngjarjen, të u vuri prangat autorëve të grabiqjes. Bëhej fjalë për tre të rinj nga alia e bajs kastratit, dy prej të cilëve ishin kushërinë të parë. U kapën dhe u ndaluan shtetasit, Bekim Guraj, 22 vjeç, Armir Shabaj, 25 vjeç dhe Admir Shabaj, 19 vjeç, banuës në fshatin Alijaj, Malësie Madhe. Por a i shpëtoj gjësyrit të policis? Me të fut në burg, po a ba faj, kënë është halë shumë i fort. Kënë është një përsekutim edhe një krim, bile përshon bazi ma ata që kanë ba krimin që kanë thujë banken, edhe krim për hetuosin që i fusin djallin të në burg këtë. Ky zotëri, qëtë kujtim Shabaj? Djallim është Admir Shabaj, akuzohet për grabitjen e bankës bëkëtë në Koplik, që ndolli me 9 maj, kur u thyë banka në orën 2:06 minuta. Djallim për çkaj për këtë asaj dit e asaj orë, nuk bëhet fjallë se ka kanë Koplik atë dit. Aty e majti peng Bekim Mallkim Guraj. Ai ka ba një akuz, ka gënyje. Do t'i themi Bekimit mjaft me këto rrenë. Burgu funi botës është për Admirin që është i pafajshëm. Po çfarë akuza që janë ngritur kundër djalit të ti? Po dy akuza i ka ba djalit tonë. Akuzin e parë ja ka vesh për në bank. Aty a kanë qëllimi Bekim Gurs për me mbrojtë vajnë e ti Klevisin. Kja është e vërteta thelbësore. Aty në bank kanë hi tre. E zbardhen çështjen. Ata e panë se aty Admiri nuk ashtë dhe i thanë Bekimit. Admiri këtu nuk ashtë, kë trup fizik nuk ngjason me ata. Atëherë Bekim Gurra tu e pa se dështoj nga mashtrimi që e bani, direkt ban akuzë të dytë. E kam lanë jashtë atje në makinë si shoferi gatshëm. Për babajet e akuzuarit, ka një alibi që duket mjaft bindëse. Kamat e bankës për jashta e napin njën nga bashkëpunëtorët e Bekim Gurrës që dalin nga banka, a i del me një cangullë në dorë me pare dhe me armën e ti që ka në dorë. Dhe shkon të dera shoferit, hap dërën dhe ato qëfar ka në dorë, thesin edhe automatikun, i ullë direkt në sedilin e shoferit. Kjo të regon se aty nuk ka Admir. Atyra i përkullet dhe fut trupin me në makins, edhe i kapën. Nga sedilja ti, për me liru venin vedit me i gra makins, i kapë i përcjell tek sedilja e pasagjerit të parë. Fillimisht është thënë se ka qenë pjesë e grupit të grabitësve në bankë, kur aposht një akuzë e tillë, doli në pa alibia dytë, sigur ka qënë në makinë. Kam bindin e plotë se prokuroria nuk ka asë një provë përsaj për këtë Admirit. Nisem tek dishmitari ti, shoku i ti, Ralfi Malaj. Në këto moment, hynë e loj shoku e Admirit, Ralfi Malaj, ndoshta njëri u kysh për zbardhën se vërtetës, i cili i ka thënë... Aja kanë me mua ka hanitu në alijaj tek lokali Mirsad Shekaj. Unë tha erdha nga lokali jem në qendër të bajzës, morë edhe Admirin, i tha që Admirin a do vesh me mua se du me që makinin me la, nga bajza qendër në Alijaj.
Këta kanë ardhur ka ora 2 pa ai çerek 2 pa 20. Ta janë ulën tokë kanë zënë vend te kafja aty jashtë. Rastësisht shoku i tij Ralfi Malaj i ka bën një video. Videoja ka ndodhur fiks në orën 2. Banka është gabit në 2:06 minuta. Siç shihet nga kjo video publikuar në rrjetet sociale, të dy djemt janë në një lokal në Bajs, të relaksuar dhe larkides për të kryer një grabitje. Dhe më kryesorja, shikoni pak datën dhe orën në videon e publikuar, 9 maj 2022, ora 14:00. Dhe të mos harrojmë, është video bër live. Pra, jemi vetëm 6 minuta nga momenti i grabitjes në Kuplik. Për ta kuptuar, admiri i cili deri në atë moment po bënte shaka me shokun e tij Ralfin, do të duhet të ndajë me urgjencë prej tij, të merrte një makinë dhe të përshkonte një distancë prej rreth 9 kilometrash, në një orar që zakonisht është i rënduar me trafik. Në vetëm 6 minuta. Dohem në fshatin Alie në bajs të Kastratit, pikërisht në lokalin ku ka qëndruar Admir Shabe, 18 vjeçari akuzuar dhe arrestuar për grabitjen e filialit të bankës BKT në Kuplik dhe miku i tij Ralfi Malaj. Ora është 14:00. Ne shkojmë për 6 minuta në filialin bankës BKT në Kuplik. Do shohim nëse do ja dalim. Mos harrojmë edhe një detaj tjetër shumë të rëndësishëm. Admir Shabe ka qenë i paveshur. Ai duhet të takonte bashkëpunëtorët e tij të supozuar në krim dhe më pas të merrte armët dhe maskën për të futur dhe për të grabitur filialin e bankës. Të shohim nëse do jemi rekordmen për shkuar në kohë. Por edhe nëse shkojmë në kohë, a është e mundur që një person direkt nga makina të futet për të grabitur një bankë? Ne tani jemi nisur pikërisht nga fshati Alia. Ka kaluar minuta e parë. Sigurisht ne do ecim me një shpejtësi normale sepse mendojmë që personat të cilët shkojnë për të grabitur një bankë nuk duan që të tërheqin vëmendjen e policisë duke ecur me ritme të frikshëm, tepër kur janë me një makinë Golf 3 dhe pa targ. Kam përshtypjen se një distancë e tillë për ta përshkruar për 6 minuta e për të futur për sulmuar bankën, as Hamilton nuk do arrinte. Megjithatë, ta provojmë. Kemi shkuar drejt rreth rrotullimit të Kuplikut, 5 minutat e para kanë kaluar. Kemi vetëm 50 sekonda kohë, 55 sekonda kohë që shkojmë te filiali i bankës. Ora po shkon 14:06 minuta. Pra, kanë kaluar 6 minuta. Banka është hyrë në orën 14:06 minuta. Ato kanë qenë brenda bankës në këtë orar në cilën ne ndodhemi tani. Tani jemi duke u futur drejt Kuplikut, pikërisht në hyrje të Kuplikut. Jemi shumë afër bankës, kanë kaluar 9 minuta që nga nisja jon nga Aliaj, ja ku është dhe banka. Këtu më ndodhë kanë parkuar makinën e tyre, dhe brenda kësaj makine ka qenë edhe atë njëri, i cili dyshohet se ka qenë një ndër grabicit. A është mundur diçka tillë? A është mundur që një person nga fshati Aliaj të arrijë vetëm për 6 minuta në këtë bankë? Ne kemi ardhur për 9 minuta, admiri ka qenë i paveshur, ka qenë i patakuar me bashkëpunëtorët. Duket e pamundur që ke qenë pjesëmarrës në këtë grabitje. Si që pat, jemi në një situatë Fast and Furious, në të cilën edhe profesionist kalibrit nuk do të arrinin ta kapni në kohë. Për te kësaj, le të dëgjojmë këtë telefonat me dëshmitarin kryesor. Po jam habi që kanë në me ta dhe me thonë gjatë kësaj kohë. Edhe me përgjithësi të deklaron që videoja ka qenë gjatë kohës që ndodhe dhe në gjarja. Ashtë kanë në moment shakaj, atë ashtë e bo me krejtë dhe me thonë nga dora janë edhe që ashtë bo rasisht. Ora ka të ndikun të dy. Po datën, e mbalë më në datën? E datën nënë, pestit. Kam qenë të lokali, im dhe në orën tre më kanë të lokali, ashtë barë edhe lavash, me Alijaj. Në qa orën e taku, e mbalë mënd? Ora një gjysë. Një gjysë, ma e keni qëndru dhe në qa orën? Dhe në orën tre. Këtë dëshmi që sapo dëgjuat, Ralfi e ka dhënë edhe në pranitë të një noteri, dokument që më pas është depozituar në prokurori, por duke se kjo ka qenë e pamjaftueshme për grupin hetimor. Edhe vetë Admiri, në telefon nga Burgu i Reqit, ka të njëjtin version të itinerarit të asaj dite. Ti, a ke qenë pjesëmarrës në grabitje? Jo, sam kanë. Ku ke qenë ti në datë 9 në orën 2:10? Jam kanë në orën 1:10, jam kanë Bajs. Prej Bajs kam ardhur me këtë shokun tim Ralfin, kam ikë te lokali. Kam ik aty edhe kranej ti ka i kafe ti ka ura 3. Edhe rastësisht ai të bon lujnëm ka bon i video të me të më tre ka ura 2 saati. Ndërko, Admir ndodhet në të njëjtin burg me grabitësit, të cilët si pas akuzës kanë qënë bashkëpunëtor me të, dhe normalisht ai ka atakuar atje. Ka që ta mërë kë këtë nëse këtë kë, bekimi, këtë është më mërëjt bëhane vetë. A ke folë në herë me bekimi në burg? Po, kam folë. O shfarë dhe ka thëmë? I e në vërë vëtë, në po të po të po të po të po të si i po fojsh, së kam disë. Për saj për tjetë dosë në në majë sam kanë, kanë lokal të pitë kafe. E pavarësi se nuk e qënë fizikisht, nuk e ke ndimuar? Jo, në majë, së kam ndimuar. Por ka një person tjetër, i cili mund të konsiderohet tepër i rëndësishëm ndryshimin e versionit zyrtar të dhënë nga policia.
Bëhet fjalë për Klevis Gurraj, vëllai i Bekimit, personi që shihet teksa hyni parë në bank me maskën e Scary Movie. A din që Admiri sot për sot është në burg vetëm për fjalë që ka folë vavjat? Po. E kam gjithë Admirin me gjithë Ralfin. Po. Pra, për i këtë dio, në më tha fundi, ku nërse Klevi i kënë tek, pa kënë Admiri, atëri vetë kam përlekyrë me që të zirë Admirin jashtë. Ai i ka thonë e tash aman e burë fujë, i ka thonë fujë bëbës, vasë mund me folë zonë për vlonë temë se të po bajtë dhe që kam vecitë dhe ty. Kjo se vjen puna me u dënua ti si Admir vjetë e qes emni një valë për atë Klevit. Pa patur i denë se po filmohet, a i bëna një tjetër deklarat që në rast të rinisjeje të jetimeve, mund të jetë tepër rëndësishme për grupin jetimor. Me di e një të e mërë shishë gjemi, një e bluzë a morë në rast të vetë, se e ka morë beku një bluzë të vetë, e ja ka dhonë të ashtë. Kërka a i shepu jetë? Bravo, me bluzë a morë në rast të vetë, kjo bluzë. Bluzin e kostumit. E tu në gjithë zbarku të si, për është i kuqë. Gjithë zbarku të poshtë a i zi. Aja ka e në ditas, kam po në lojme, se kam po në grabitja. Kam ikë të shpia. Se kam po bluzin atë, po shumenja direk. Se? Direk, tu të dalasët, stosje. Si mi galon dobe, po në kostumit. Bluzin a dik, a dik, kam po vetë a dik. Dë gjënë i mirë, ky person thot, bluza është e imja, për unë se jam brënda saj. A ka shkuar dikush në shtëpinë e ti dhe a ka marrë në dollap? A është e besuesh me diçka e tillë? Pastaj, ku e shikoj ky se është djegur bluza? Çfarë marrjet ka bërë për Admirin? Jo, po për shkak të Melona din mend për të zot çka po vaje çaj kopirë po fati mendja me fon. Po po se si nuk ka aburg, nuk ka shmetoll më i me përkryt bekut Odi, më shumë se vllau i. Ja, sigurisht. Sa kur sa mësua me marr kancof, kur sa marr kancof gjallë me dekun. Ai, si po thon vet. A burrai. Zdi. Ka burrë të marr ti atje, e thon jam kanë vet. Odi të më kanë shtëpi. Me ku? Si janë burra, janë ku? A i prej jeroni të? A i prej jeroni të? A i prej jeroni të? Vlo, pash e ka me mujnë me të bëllë. Qa dhe me bojnë, një rejke se kje vlo. Ka bojnë marrit mojnë. Ka bojnë marrit mojnë. Se di betonë, jo veç vit, e ti. Të gjithë përveç organeve të drejtësis, të cilet me sa duket, nuk e kanë marrë parasysh asnjë fakt. Duke quar prapa hekurave, një 18 vjeçar, faji vetëm i të cilit, ishte lidha fisnore me personat e gabuar. A është faji ky? A më jeton për me më thonë dojo, apo si? Deri kur do me mojt djallin të më penga ty? A ka ken, a s'ka ken? Po ti, më di, për në burët mund të më s'me shumë të mund të jonë kërë të me, po të në fjallë, të di, kush në bëllon e të më shumë kësë kur t'i shi e. Unë e deshta me e ditë dhe herë për djallin të më, a ka ken e ditë me nanë maj me ju? Po ju, më shumë. Mërzitë pak se të dini natë më shumë kërë i zonë i që se ka thonë. Vino për të mene i këtë. Se cili nga ne ka përjetuar shumë herat të qasin kërë i ullur në divan me telekomandë në dorë, është një moment shumë i bukur. Sepse telekomanda është një simbol i lirisë, mund të qoj ku do në përbot, në thellësi të oqeaneve, në madhësi të hapësirës. Me telekomandë ti nuk ndron thjesht kanale, me telekomandë bën zgjedhje, kërkon lajmin ose të dhënat që do, krahason të vërtetat e ndryshme që të tregohen me të vërtetën që ti jeton, të ndërton kështu mendimin tënd. Në kohën e diktaturës, edhe nëse të kishe telekomand, nuk i duhej askujt. Kishe një kanal të vetë, një të vërtet të vetme, atë që të jepte propaganda e pushtetit. Dhe alternativat dhe zgjedhje nuk ishin të lejuara. Sot, ka me 10 kanale televizive, kemi 2 ose 3 televizor në përshpi, ka nga ta që kanë televizor edhe në banjo, kemi kanale pa fund, platforma digitale, oferta streaming, televizor në celular e tjerë. Me telekomandë në dorë, ne duhet ishim njerëzit më të lirë që kanë jetuar në këtë vend. Por fatkesisht jo. Ky është vetëm iluzioni i lirisë, sepse juve nuk ju marrin do telekomandë, por informacionin ju atitërsojnë, ju atëqensurojnë dhe ju ashurmojnë që në burim. Piranjat e ndjen këtë më shumë se kushdo, gjatë tidimri, kur të gjitha dyert u hapën për neve duke naftuar, por shumica këtyre dyreve që u hapën, kishin një parim. Ecim but, ecim qetë, si bim askujt, hajnë ata, hajnë ne, hajnë gjithë. Por nëse ne po jetojmë demokracinë në një Shqipërie që ka 10 kanale, atëherë pse të gjithë televizionet u trëmbën nga një program investigativ? Filluan telefonatat nga lartë, janë trëmbur mos i shkelin në kallë pushtetit. Po Shqipëria ka me 10 kanale, por sa pak prej tyre kanë kurajon që të thonë të vërtet. Shumica këtyre kanaleve kutërbues
Nëse e thon edhe një gjysmë vërtete, e bëjnë vetëm për të përfituar nga pushteti në një tender, në një rrugë, hotel, tokë e tjerë. Dhe të gjithë e dinë se çfarë ndodh. Të gjithë. Siç thotë një fjalë e urtë, në një shoqëri faktor nuk është ai që nuk e di të vërtetën, por ai që e di dhe nuk ndihet. Dhe i pjesë e kanaleve ku ne trokitëm, vendosin të gjithë kusht që të mos hetosh për X politikan, që mos hetosh për Y bashki, dhe kështu ishin. Prandaj, telekomanda sot është bërë sërish të pavlerë. Njësoj si në kohën e verit, kur kishte veç një kanal, vetëm se tani kemi me 10 kanale që funksionojnë si një kanal i vetëm, kanali i pushtetit. E nëse dikur pasioni për vërtetën, tek njerëzit i nxiste ajo mbyllje gati gjysmë shekullore, varfëria, vuajtjet e pafundme nga gënjeshtrat e komunizmit, duke vënë antena me 13 element, kanoçe me varak, alumin, tranzistor, lloj-lloj marifetësh tjera për të kërkuar informacion alternativ, sot me 10 kanalesh, platformash streaming, edhe të vërtetën që ju jetoni përpiqen t'u shplajnë me misione politike ku të njëjtat fytyra paguhen t'ju thonë të vërtetën që do pushteti dhe jo të vërtetën që i duhet Shqipërisë, sidomos mbas 32 vitesh tranzicion. Megjithatë, ne ja ku jemi. Në një nga të paktat hapësira televizive ku mund të bëjmë vërtet punën që duam dhe punën tonë të vyer në shërbim të shoqërisë dhe të jetojmë mbi të gjitha për çdo gjë që nuk shkon në këtë vend. Ne ju ofrojmë një mundësi zgjedhje përmes hetimeve. Telekomanda është arma juaj. Përdorim.